Zoti Gjoka, ju përshëndes, faleminderit që jemi ne. Përshëndetje dhe faleminderit për ftesën. Do doja ta nisja nga materiali që besoj e ndan bashkëkarish porositë e presidentit të Republikës së Shqipërisë, zotit Bajram Begaj, në kuadër edhe të konferencës Tirana Diplo 2024. Si ju tingëlluan si fillim dhe për sa i përket një rezume të gjithë aktivitetit, sa i rëndësishëm ishte në këtë moment të diplomacisë shqiptare? Por nga kronika që ndoqëm, mesazhet e përcjellura nga presidenti i Republikës besoj që janë mesazhet kryesore të politikës jashtme të Republikës së Shqipërisë, ku tre janë shtyllat kryesore: është çështja e antarësimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian, çështjet e sigurisë globale si një vend antar i NATO-s, dhe nga ana tjetër edhe çështjet rajonale, ku ajo më e rëndësishmja është çështja e Kosovës, njohjet ndërkombëtare të Kosovës, si dhe mbrojtjen e të drejtave të shqiptarëve kudo që janë. Këto janë shtyllat kryesore që kanë qenë në vazhdimsi. Dhe po të shikosh, këtu kemi një konsekuencë qëndrimesh dhe objektivash nga ana e politikës jashtme shqiptare. Por ajo që bie ndesh, mendoj unë, ndërkohë që konsekuenca në drejtimet politike dhe në objektiva ruhet, nuk ruhet, si thush, kuadri ligjor mbi të cilën duhet të performoj diplomacia shqiptare, që është kuadri ligjor që organizon gjithë veprimtarinë dhe mënyrën e mbrojtjes diplomacisë së karrierës në funksion të politikës jashtme. Tu pastaj kemi deficienca, kemi diferenca që për mendimin tim duhen marrë në konsiderat, duhen përmirësuar dhe duhet të reflektuar. Nga sa pash edhe nga agenda këtyre ditëve të Diplo 2024, pash që çështjet kryesore aty janë të prekura. Por mendoj që është një gjë e mirë që zhvillohen konferencat të tilla me titullarët e përfaqësive diplomatike dhe të misioneve të Shqipërisë në përbotë, aq më tepër aktualisht kur në trupin diplomatik dhe pikërisht në këto nivele kemi një numër të konsiderueshëm titullarësh të përfaqësive diplomatike të cilët vinë jashtë sistemit. Për ta është më së rëndësishme që të njihen me ecurinë, me zhvillimet, me interesat e politikës jashtme shqiptare, po dhe diplomacisë në përgjithësi, si dhe me interesat e vendit, par kjo nga këndvështrimi i një ndërveprimi aktiv, një bisede të hapur, konkrete dhe profesionale që ata duhet të zhvillojnë me institucionet tona. Se me thënë të drejtën, për diplomatët e karierës, këto gjëra janë të prekura në vimësi. Por për këta, ta themi, diplomat ose titular të ardhur nga jashtë sistemit, besoj që për ta është hera parë që i prekin në mënyrë të drejtë për drejtë, dhe është, ka qenë koha e duhur që këta të njihen me këto drejtime. Prandaj dhe e theksova dhe pak më lartë që çështja e projekt ligjit për shërbimin e jashtëm i hedhur për diskutim nga Ministria për Evropën dhe Punët e Jashtme aktualisht është një çështje e ditës që do të trajtuar me seriozitetin e duhur në shërbim të diplomacisë së karrierës. E kuptoj, nga ta tjetër duket se në të gjithë këtë rezume, mesajet nuk ishin vetëm nga zoti Begaj, përse i përket antarësimit në BE dhe përse i përket edhe rolit të Shqipërisë si vend antar i NATO-s, por gjatë të gjithë tre ditëve të konferencës, që le të themi këto të dyja kanë shërbyer si leitmotive. Dhe duke ju referuar dhe fjalës së kryeministrit Edi Rama në krye të kësaj konference, në fjalimin e tij ku tha ndër të tjera se roli i Shqipërisë tani më duket dhe tingëllon ndryshe zëri i saj në tryezat europiane. Si ju duket se i gjitha kjo nga ana e diplomacisë shqiptare, sa përpara kemi bërë në këto vitet fundit, sidomos për ta ndryshuar edhe këtë filozofi që vendi ynë ka pasur deri para 15-20 vitesh? Po, ju referuam presidentit Republikës duke marrë spunton nga kronika që dhat ju, por është e vërtet që këto drejtime kryesore të politikës jashtme jam prekur në fjalën edhe të zotit kryeministër, por edhe të eksponentëve të tjerë antarë të qeverisë shqiptare, sepse në fund fundit këto janë objektivat e kësaj qeverie dhe objektivat e prekura në vimësi.
por ajo që duhet theksuar është e vërtet që roli dhe performanca e Republikës së Shqipërisë në skakjerën e zhvillimeve ndërkombëtare dhe të marrëdhënieve ndërkombëtare është rritur kohët e fundit për shumë arsye, natyrisht edhe për faktin e rolit që ka luajtur vetë diplomacia në këtë drejtim, por dhe të një shtyse, mbështetje dhe një orientimi më të drejtë politik që kjo diplomaci ka marrë nga vetë politika shqiptare. Dhe këtu rezultatet kanë qenë mëse të prekshme, kanë qenë me performancën që Shqipëria ka lozur në Këshillin e Sigurimit të Kombeve të Bashkuara, me drejtimin e organizatës për bashkëpunim në Evropë dhe sigurinë në Evropë, pra në OSBE, më përpara, para rreth 12 vjetësh, me drejtimin e Këshillit të Evropës në vetvete, me drejtimin e njësër nismash dhe organizatash rajonale, dhe natyrisht me kontributin që Shqipëria jep në të gjitha organizmat rajonale dhe kryesisht në rajonin e Ballkanit ku problemet dhe zhvillimet janë shumë të ndjeshme dhe shumë të rëndësishme për sigurinë, paqen dhe bashkëpunimin në Evropë, por dhe më gjërë, ndaj dhe Shqipëria ka marrë një rol proaktiv në këtë drejtim dhe që është një rol i vlerësuar. Kështu që duhet ruajtur ky temë dhe duhet quar dhe më tej, ashtu si që anonqua dhe në fjalën e Zotit Kryeministër, me samitet që pritet të zhvillohen si në kuadër të NATO-s, ashtu dhe të Bashkimit Evropian në vitet e ardhshme. Nga ana tjetër, ajo që artikuloi edhe Ministri i Punëve të Jashtme, Zoti Ikli Asani, kishte të bënte me një ligj të ri të shërbimit të jashtëm, i cili synonte të jepte një energji të re të gjithës kësaj. Në diskutimet me diplomat, ju vetë jeni një i tillë, si duket se do të artikulohet edhe definohet ky ligj dhe se sa i rëndësishëm është për të diskutuar masivisht për të pasur edhe piketat e duhura për të? Si që parashtrova dhe më përpara, kemi një kundërvënje për mendimin tim, midis objektivave të rëndësishme të politikës jashtme shqiptare dhe të realizimit të këtyre objektivave. Sepse realizimi i këtyre objektivave bëhet në përmjet institucionit përkatës, përgjegjës, që është Ministria për Evropën dhe Punët e Jashtme, dhe veçanërisht nga stafi i diplomacisë diplomacisë e karierës. Dhe këto gjëra janë në një farë mënyre të parashikuara dhe në kuadrin ligjor që mbështet politikën e jashtme dhe diplomacinë shqiptare, që tashmë është hedhur në një farë mënyre për diskutim në opinionin publik dhe projekt ligje aktual për shërbimin e jashtëm. Mendoj që projekt ligje aktual ka mangësi të dukshme përsa i përket mbrojtjes diplomacisë së karierës. Madje ai është një zgjatesë e ligjit ekzistues të vitit 2015, i cili dha një goditje të fuqishme diplomacisë së karierës, duke e hapur atë në të gjitha dimensionet, por duke dëmtuar mjaft profesionalizmin, duke dëmtuar mjaft karierën diplomatike dhe duke dëmtuar mjaft dhe identitetin dhe vazhdimësin e diplomacisë shqiptare në përgjithësi. Edhe ky ligj, duke synuar që të fusë prurje të reja në diplomacinë shqiptare, ka hapur atë plotësisht nga dhe po e shkatron aktualisht diplomacinë e karierës, duke krijuar precedente rrezikshëm, mbasi krijon një frymë klienteliste, qoftë mbi baza individuale, mbi baza politike dhe mbi baza partijake aq më keq. Kështu që një ligj i tillë, i cili është ndërtuar mbi këto themele, mendoj që i shërben vetëm së sotmes, i shërben vetëm zhvillimeve të momentit, por dëmton mjaft karrierën, dëmton mjaft sistemin mbi të cilin është bazuar diplomacia shqiptare dhe që në një farë mënyrë bën hapa mbrapa në këtë drejtim. Ne në historikun e diplomacisë shqiptare mbas viteve 90, ne nuk kemi pas fillimisht ligj për diplomacinë shqiptare.
pikërisht në vitin 98 u ngrit, u përpilua një ligj i tillë për shkak të interesave të vetë diplomacisë sonë, por edhe si një kusht i Bashkimit Evropian, kur unë kam qenë ndër shkruesit e ligjit parë, dhe tashmë vim në një moment që e zhbëjmë këtë ligj, duke e kthyer, si thua, historinë dekada mbrapa dhe duke krijuar precedent të rrezikshëm për funksionimin e diplomacisë shqiptare. Diplomacia është profesion, diplomacia duhet të respektuar dhe natyrisht është në shërbim të politikës, por diplomacia është ajo e cila përcakton edhe kornizat e veprimtarisë mbi baza ligjore për të mos i lënë vend politikës që ta mbisundojë diplomacinë, por diplomacia duhet të jetë në zbatim të politikës, por brenda kuadrit ligjor profesional që duhet të ekzistojë. Zoti Gjuka, ju falenderoj që ishit pjesë e Tirana Live në ABC News. Kënaqësi.